për ty. Brud, a di me të kallëzu diçka? A di pse unë për shembull s'shkoj kur në diskoteka? A s'shkon kur? Kur. Festival, në kon, a di për i vogël im kon, nëna më babam, na kon në Shatel, na? I ku pos një 6 vjetë, kështu. Edhe u kon një koncert, këta besh që kon kjo grupi be i qikave. Spice Girls. Spice Girls, po, Jo, në Shatel, po. Unë ju kon i vogël, edhe më ka pas në qokë kështu, kom pas po, edhe kon Johnny Hallyday. Johnny Hallyday u kon i këto franqez. A besën, për para, unë blashin në koncerti. Isha të ndigju edhe... Po sa lo ma shumë, se u blokishin këtu. Në Gjeneva në zonë? Ja, u kon në Shatel. Në Shatel, oke, se të kalzohet. O, brud, kur se harroja funa. Në zonë, pa zekin në jam, atë që... Po cigaret? Që u puna dhe Michael Jacksoni në... Ja, shratë të në karakterat. Në zonë e këshën i parë. Prince, jo kon... A di pse, Montreux. Fat. Unë ku pas punu aty. Fat. Qështu me regjia, më sene. Montreux është. Gji, festivali më i furt, më i fuqishëm në botë është Montreux. Elton John, këtë pim fillim, që 70 vjetë ekziston që festival, çdo vjetë. Këtë buta japim lek për me shku aty. Ju që japim lek, po që e mojnë që tonë sikur histori. Brud, ketë. Edhe ju kom shku në muzej, është një muzej si të vish, në më shku bashkë. I këtë diskat e arit, Madonës, këtë stara budë. Unë këtë që aty më thonë, që aty në këtë një, për në orët e këtë. Veni Charlie Chaplin, ka të shpesh është a i ka të Bravo. A e din ajo salla që është për mijat kazinën në Montreux? është një sol që është për evente, për darsma, për si ma vete. Të hoteli aty. Po tash, për di me të kalzu se një herë jem konkret, ama është një kazino që enjoying krejt në Montreux, që ajo. Kazino de Montreux, për mi të që... Për mi ta është një salë, unë e kom punu që aty ndarsëm gjallit do e Të hoteli. Veronit nëse të është një hotel kështu i gjallë qështu, ta një ki parkinget qështu, edhe uje. Uje, po, është në pomje, po. Qashtë.